Pas 30 vitesh në Zadrimë të Lezhës nisi të mbyllet sërish Orizi. Këtë iniciativë ndërmorën 4 vite më parë sipër Marsit Altin dhe Anton Prenga, duke rezultuar mjaft të suksesshme për të parë nga afër kultivimin në kësaj kulture. Ishte e pranishme ministra bujqësisë dhe zhvillimit rural Frida Krivca, e shoqëruar nga studentë Universitetit Bujqësor të Tiranës dhe ekspertë të fushës. Qëllimi është që fermerët të nxiten drejt kultivimit të orizit. Kemi ardhur bashkë me studentë Universitetit Bujqësor të Tiranës ta shohim nga afër se si po praktikohet kultura. Sigurisht që ne do të marrim të gjithë informacionin e duhur për të parë nëse kemi potencialin e duhur që ta stimulojmë më tej këtë kulturë dhe është shumë e rëndësishme kjo që po ndodh këtu. E para më erdhi shumë mirë që studentët kanë mundësinë për herë të parë të shohin në terren, në territor, një sipërfaqe të mbjellë të tillë dhe ne rezultatet janë mjaft mira. Është dritë që zënësën si buken, por është dritë që është edhe ushqim. Prania e studentëve është në si e male që i shofë këtu, sepse është e ardhmja, e shpresojmë që këtë testimonian së tu jenë e të Altinit në rrallë të parë, ta përqelin e ta shumë zojnë nga viti arshëm për vitet që të vinë. Ideja jonë që 4 vite dhe shpresoj që ky të jetë viti i fundit që jemi të vetmi që e bëjmë. Ka qenë fikse kjo që me frymëzuar është dikon tjetër që ta bëj. Konkretisht, me çfarë më ka thënë profesor Filipi, domethënë urisi minimalisht në Europë shitet dy fishi në arë, domethënë shitet dy fishi, minimalisht dy fishi në krahasim me një grur misër e diçka tjetër. Deri në vitin 1990, zona e Shkodrës dhe Lezhës e kultivonte në masë urizin dhe kjo traditë synon që të rikthehet sërish.